Ardit, ishe nga viktimat e gazet lotësiedhës në protestën e opozitës. Çfarë sollim? Marrë dorën tani gazit. Po i kishit marrë masa se tani? Patjetër. Pavarësisht masave dhe maskës kundra gazit, domethënë thjesht situata. Tani kjo teoria kur ishte i skaduar ishte më mirë apo më keq, ti që e provove si ishte? Unë që e provova, mund të them që ky i skaduar ishte më agresiv, të paktën në frymarrje, po edhe në gjithë ato pasoja tek syt apo edhe tek pasojat që linden në fytyrë. Ishte i nevojshëm përdorimi i gazet? Absolutisht. Unë do them eksperiencën time si unë e pash në terren. Pastaj gjitha hetimeve që mund të bëj policia edhe gjitha organet kompetente nuk merrem me atë pjesë. Kemi dy momente. Momenti i parë është kur zoti Berisha mbaron fjalimin dhe aty fillon hedhja e flakadanëve, bombave molotov dhe fishek zjarreve në drejtim të godinës kryeministrisë. Mbasi kalojmë rreth 30-40 sekonda apo 1 minutë fillojnë thirrjet me altoparlant nga policia për të ndaluar hedhjen e bombave molotov. Nuk ndalon as molotovët, as fishek zjarret, vazhdon me një intensitet më të lartë, po themi se në protestën e 22 dhjetorit.